Jemi rikthyer në studio ashtu sikurse prezantova dhe pak më parë do të diskutojmë për ekonominë edhe turizmin në 2019 në Shqipëri, në një vit të rëndësishëm për vendin tonë, ku situata politike duket se nuk është në ditët e saj më të mira, por njëkohësisht kemi edhe sfida të tjera të rëndësishme siç janë zgjedhjet lokale, zgjedhje të paralajmëruara, të kërkuara, të parakoshme, por njëkohësisht presim një përgjigje nga Bashkimi Evropian për çelënin e negociatave. Gjithë sfida është Shqipëria në 2019-ën, por si paraqitet ekonomia dhe turizmi. Me mua në studio është bashkuar Kliton Gërgjani, përshëndetje dhe mirëmëngjes nga Shoqata e Turizmit, dhe Panajot Soko, përshëndetje dhe mirëmëngjes, më se u riktheve shpejt në 7:05. Një vit me sfida, por turizmin si e kemi në 2019-ën dhe sa ndikohet nga të gjitha këto zhvillime që përmenda? Turizmi është, besoj se është një sektor kryesor që është shumë i varur nga stabiliteti i vendit, një destinacioni caktuar, sepse është një industri që njerëzit e konsumojnë në një farë mënyrë me dëshirë, nuk janë të detyruar ta konsumojnë. Kështu që qofse lajmet janë jo të mira, vijnë lajme me element negativ, dhune, kujdun, se çfarë këto. Njerëzit të ngurojnë të prenotojnë, njerëzit të... Janë të ndjeshëm turistët e kuaj kur vinë një vënd për të parë se si është stabiliteti politik në atë vëndë nëse... Ne në kushte normale kemi problemi majhë, sepse vim nga një histori jo dhe aqe mirë e më pashme, në diktaturë apo në një vëndin mbyllur. Kështu që në kushte normale mundohemi shumë që të mund të përmirsojmë këtë majhë. Qofse... Kësaj, pastaj, ne ishtojmë këto gjëra që dëgjojmë, si të mos para zgjedhjeve, gjithmonë kemi pasur probleme, para çdo lloj viti elektoral. Shpeshherë kemi kërkuar të spostohet, mos të bëhet gjatë sezonit. Asnjëherë s'i dëgjuar për këtë gjë, pavarësisht se ju është premtuar. Asnjëherë s'i dëgjuar dhe gjithmonë do ta themi, sepse ndoshta po fillojmë po bindemi që turizmi është shumë i rëndësishëm për ekonominë e vendit. Vitet e fundit ka pas një rritje të numrit turistëve dhe të ardhurave të turizmit. Dhe janë shumë familje që mbahen me këtë sektor. Një në katër thuhet sipas statistikave. Është nga sektorët më fitimprurës. 25% e njerëzve janë të lidhur në direkt ose indirekt me të punësuarve me sektorin e turizmit, dhe nëse një në katër ngelet pa punë, jemi në problem shumë të madh. Panajot, gjithë zhvillime që shoqërojnë 2019-ën ndikojnë tek ekonomia e vendit, është kaq e ndjeshme ekonomia? Shiko, unë do të anis nga fakti që këto zhvillime janë pasoja, nuk janë shkaqe. Problemi kryesor ekonomia shqiptare ka pasur për shkak të shkaqeve të këtyre zhvillime që kanë ardhur këtu. Pra, nuk është një gjë e re, dhe më thënë, të dalësh në rrugë dhe të protestosh, për problemi i fillon të korupcioni. Ekonomia është goditur që të korupcioni. Ekonomia është goditur tek mungesa institucionave. Ekonomia është goditur tek pavësia menaxheriale e institucioneve lizbatuese shqiptare, duke filluar që nga drejtoritë rajonale, drejtoritë e vogla e deri duke përfunduar te prokuroria. Pra, të gjitha këto institucione lizbatuese kanë çeduar dhe gjitha kjo ka krijuar këtë atmosferën e cila ka si pasojë një krizë politike, pra një përplasje politike, sepse kriza politike fillon që në momentin kur evidentohen problemet. Kështu që unë nuk besoj se do ketë ndonjë ndryshim ekonomia, pa folur pastaj për dekët veçanta, nuk duhet të ndalen tek ndonjë dekë veçantë, por ekonomia në përgjithësi çka pasur për të pasur, si pasojë ai ka pasur. Që kur filluan shkaqet të dilnin në sipërfaqe. Pra, ne jemi pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë. Pra, kemi mungesë vakum institucionesh. Ne kemi nivele korrupsioni, të cilat na llogarisin në vendet me vendet më të korruptuara në botë. Ne kemi një qasje aspak profesionale të administratës tatimore, të administratës fiskale, karshi biznesit. Ne kemi një mjedis acid kur vjen puna tek të bërit biznes në Shqipëri, sa që po të shikosh, ka vite me radhë që nuk po afrohen bizneset të reja, investimet të huaja direkte të reja. E gjitha kjo është një atmosferë e cila ka prodhuar, përveç se krizës ekonomike, ka prodhuar së fundmi edhe një krizë politike. Por kriza politike në vetvete nuk është shkaku, është pasojë. Mirë, po kjo e agravon akoma edhe më shumë, sepse kam parazysh një deklaratë të pak ditëve më parë të kreut amerikan, dhomës amerikane në Tiranë, ku tha, kjo situata ka trumbur investitorët e huaj, ata angurojnë për të ardhur në Shqipëri me këtë tension. Shiko, a kanë ardhur investitorën përpara se të fillonte kjo situatë? Kemi pasur një 2016 shterp, 2017 shterp, 2018 shterp dhe prisnim e 2019 po shterp. Përsa e përket pjesës e investitorëve të huaj. Pra nuk ka pasur
prurjet investitorëve të huaj. Nuk kemi pasur projekte po themi të qëndrueshme të investimeve të huaj deri më sot. Atëherë cilët investitor do të trëmbë? Ata që janë trëmbur tashmë. Sepse tash, shiko, investitorët janë shumë le të themi të imunizuar kur vjen puna për luftën politike, sepse ku do ka luftë politike? Pra, Parisi digjet. Nuk është një problem. Ka një përplasje sociale aty në Paris, por askush nuk po mendon tani që të shtopojë investimet e veta në Francë për shkak se ka një përplasje sociale. Sepse këto janë gjërat përkohshme. Problemi është shkaqet që sjellin këto përplasje. Sa të thella janë shkaqet, sa të kapura fort janë shkaqet brenda asaj shoqërie. A janë të çrrënjosshme apo jo? Sepse ky është dilema kryesore që ka një investitor. Gjykata kushtetuese kur do bëhet? Këtë ka një investitor. Që kur të vi qeveria që të kërkoj pronën aty me një vendim qeverie, me një VKM, apo kur të vi qeveria të vendosë një taksë në një rrugë që ai e ka menduar se është falas, atëherë gjykata kushtetuese t'ia kthej, sepse këto janë problemet kryesore. Ai vjen këtu ndërton një plan biznesi dhe te plani biznesi të vet llogarit që rrugën Durrës-Kukës e ka falas. Pa pritur del qeveria dhe thotë jo, është me 5 euro. Çfarë do të bëja? Do të rishikoj gjithë planin e biznesit. Bankat janë të trembura gjithashtu. Sepse nuk kanë më kredi për një në një mjedis kushti pasigurt. Vërtet i sot me këto të dhëna, me këtë situatë fiskale ti mund të jesh fitim prurës, por nesër deri me një ndryshim të vogël ligji dhe këtu s'bën pak ndryshim ligji. Nuk ka çdo vit paketa fiskale. Kjo ndërkohë nga turizmi duket sikur është një sektor që ka pësuar rritje në këto vite të fundit, ëh. Shiko, për të vazhduar edhe bisedën që nisi sotria, unë mendoj që duhet të jemi realistë në atë që do të po të zhvishëm në emocionet politike, unë mendoj që ekonomia është shumë racionale, shumë racionale dhe politika në njërë futet për bela që nuk ndreqë punë, në njërë prish punë. Ne jam dakord që kjo është pasoja dhe shkaku është diku tjetër, ne kemi një listë të gjatë me problematika që ja drejtojmë shtetit, ja kemi drejtuar shumë qeverive gjatë gjithë kohës që jemi në treg. Por të jemi realist, nuk kemi qenë Suedi edhe pa pritur u bëm Shqipëri. Ne jemi po këta, është po ky pell politik që sa do që flasin, diferencat janë të vogla, nuk është se ka qenë më mirë për parë dhe që si ka mundësi që është zbritëm ka shumë në renditje diku dhe unë gjithëm. Ne jemi vënd të lindorë, tranzicion i gjatë i pa fund që s'po maron e njerë. Jemi po këta, është po ky pellk, jemi po ne produkti i kësaj gjëje, nuk kemi të huaj, nuk kemi turist në vendin tonë. Jemi ne që prodhojmë këtë lloj situate dhe janë kusuret tona këto gjëra. Ajo që unë po them, dhe s'ka bas krasimi me Parisin, sepse shkapa i Parisi si gozë dhe Nasradini të farë mënyre, po harrojmë që ka dhe një 38 e tira Europa që bëjnë demonstrata çdo ditë e ti si vëre që bëjnë demonstrata, as digjet, as shkatrojt diçka, edhe pa djegur, ma ti marrin, kanë marrë të drejtet e tyre tërkohë. Më thua një vënd në Gjermani ti, që nuk është bërë një qytet, ose një vënd, një shoqate caktuar që nuk ka kërkuar drejtat e veta dhe i ka zgjidhur drejtat e veta pa djegur e pa përballuar dynjan. Tash Parisi, çfarë krahasojmë me dardh, çfarë Parisi me ne? Parisi me vërtet ka pasur dëm, ka pasur 10 miliard euro dëm ekonomia nga jelekët e verdh. Po është Paris. Ka pasur dhe turizmi shumë dëm, ëh? Por tash imazhi i Francës me imazhin e Shqipërisë ku ka të krahasuar? Njerëzit do vënë ta shikojnë Francën edhe pas sa të qetësohet diçka. Ka pasur terrorizëm në Francë. Ka pasur shumë kusur edhe prapë do vëmë, ne të gjithë do vëmë sa të qetësohet pak. Po ku me Shqipërinë do e krahasojmë këtë gjë? Unë po them, në kushte normale, ne njerëzit na shikojnë me shumë skepticizëm, të vëmë Shqipëri apo jo. Sepse jemi vend i mbyllur, një vend me shumë kusure. Tashti, të marrim modelin në dorë kemi, o e djegim, edhe dëmtojmë gjithë ekonominë fragile, që shumë delikate që është, dhe mos harrojmë që dëmi më i madh këtu i bëhet bizneseve të vogla, ato që nuk kanë kohë, nuk kanë një rezervë, nuk kanë rezervë që të presin edhe 4 muaj rikthimin e stabilitetit. Ato që janë në rregull, ato që ne ankohemi koncesionar, që kanë marrë koncesionin këtu, koncesionarët atje janë në rregull, janë gjithë stabilizuar, presin. Ndërkohë që bizneset e vogla për 2 ditë po mos ketë një vizitor mbyllen. Dhe bizneset e vogla ka jo vetëm turizëm, po flas vetë edhe në turizëm. Këtu ka restorante apo hotele që mbahen me 2-3 muaj punë, tash nëse ato 2-3 muaj heq, praktikisht i ke mbyll atë familje për sezon sezonal. E ke mbyll për gjithë vitin. Tash ja do mendojmë këtë gjë, e kemi në dorë edhe ta djegim, edhe ta shkatrojmë, dalë media pikërisht për këtë gjë, më dhunë, të vazhdojmë nga dhuna në dhunë, ose ta bëjmë në të rregullt, ja ku është Beogradi, pse vjen Parisin. Ka gjithë ato vit, gjithë ato muaj që është në demonstrata të paqësorë. Edhe sa vjen edhe rritet numri. Pse nuk zgjedhim modelin që duam, zgjedhim po zgjedhim atë model që na intereson me për të justifikuar dhunën. Dhuna është vetëm për të kapur arritje të shpejta, për të kapur gjëra të shpejta. Po kaq dëmi sekondare pësojnë të tjerë, jo ata që do marrin pushtetin. E pësojmë ne që jemi këtu. Turizmi është një nga sektorët kyç të ekonomisë shqiptare. Është bërë mjaftueshëm, është bërë
është punuar për turizmin, për të... Po, nga smove të kjo pjesë, jam mund të mbaj gjithë ditën. Nuk ka shumë për të bërë. E shikojmë ne kështu si një nga sektorët më kyç të ekonomisë shqiptare që duhet ta forcojmë, duhet të... Turizmi sjell 14% të prodhimit brendshëm bruto. Më shumë se... është 1.7 miliard e euro. Nuk ka sektor të dytë, është gati 50% e eksporteve. Pra është sektori bazë e ekonomisë, po thuj, se nuk ka një sektor të dytë që edhe ndërtimi ka pas problemet e vete. Kështu që është sektor shumë i rëndësishëm, është jetik për ekonominë, sepse edhe punësimin e ka në shkallë shumë të gjërë, por ka shumë kusure, sidomos me rritjen e interesit që patëm në Evropa qëndrore dhe lindore. Kjo rritje interesit kërkon rritje standardi, rritje cilësie, kërkon më shumë edukim mbi turizmin. Dhe këto nuk i shohim të vinë nga shteti ndihma në raport me numrat, nuk e shohim. Ne shohim një shtet pak a shumë ose një shtet, një ministri do thosha relativisht të fjetur, sikur janë ato numrat e hershëm që si me 1 milion, si me 2 milion, pak a shumë nuk ishte diferencë, por kur ti fillon që merr 2 fishin, 3 fishin e numrit popullsisë vendit. Dhe këto njerëz në një farë mënyrë fillojnë të japin dhe sinjalet e parë që janë të pakënaqur me shërbimin që marrin, me standardet që ofrohet, atëherë patjetër nuk mund të rrim të vazhdojmë të njëjtin standard, nuk mund të rrim për gjurmë. O kjo nuk është arsye ta diegë ministrin, ëh, me qëran fjalë. Okej. Panajot, 2019-a pritet një vit më i mirë apo një vit më i brisht për ekonominë shqiptare? Shiko, është më i brisht. E para një sepse projeksionet janë të gjitha në rënje dhe për shkak të faktit sepse se do vazhdoj aty ku e lash, nuk ka investitor të huaj. Nuk ka projektuar askush për të investuar në Shqipëri këto 3 vjet e fundit. Në 2019 nuk do të kishim investitor të rinj të huaj, do shtonin vlerën ekonomisë. Sepse kjo është kryesorja. Pse nuk vinin investitor të fuqishëm siç ishte Tapit e Devollit? Si Tapit e Devollit, të cilët do shtonin vlerën ekonomisë, sepse ky është problemi. Problemi pra tani nuk është hajde të mbajmë të gjën në këtë situatë që kemi ne, sepse jemi mirë të paktën këtu ku jemi nuk po vdesim, më kupton? Shikoni, nëse është për të vdekur, hajde vdesim sot. Qofse është për të vazhduar kjo agonia kështu që ne një ekonomi e cila është e atrofizuar totalisht, është atrofizimi është pjesa, është momenti përpara se të vdesësh kur të ngurcojnë muskujt. Ekonomia jonë është me muskujt të ngurcuar, nuk ka kredi. Nuk ka kredi, ne kemi sot stoku i kredisë është 50 miliard lek më pak se sa ka qenë në 2012. 50 miliard lek më pak kur do të ishte të paktën 50 miliard lek më shumë. Nga 582 miliard lek që kishim kredi në 2012, kemi 532 në 2018 në fund 2018. Janë 50 miliard lek më pak. Pse? Sepse s'ka biznes, nuk bëhet biznes. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë ka rënë baza monetare, e di? Për herë të parë në historinë e Shqipërisë baza monetare e parasë së qarkullueshme ka rënë në 2018. Pse? Sepse njerëzit janë të stepur. Tani kjo është agoni. Kjo është agoni. Dhe pse vjen nga se vjen kjo agoni? Kjo agoni vjen nga situata politike. Nga mënyra se si qasja e shtetit ka qenë ndaj biznesit, ndaj të bërë biznesit dhe ndaj qytetarëve, taksat, mjedisi fiskal, qasja e institucioneve, të gjitha këto duan një zgjidhje. Zgjidhja këtyre është politike. Pra nëse do vazhdonim të mbanim këtë agoninë, të themi meqenëse zotëria thotë që hajde më mirë ta kemi kështu këto 2 muaj, ta mbajmë këto 2 muaj me që ato dy familje duan të jetojnë ato 2 muaj, po pjesa tjetër e shoqërisë. Çfarë do bëj? Me dy familje është 1 në 4. Jo, dakor, kush dy familje? Ata 400.000, është gjatë shumë. Po ata 400.000 që kanë iku, çfarë do bëj? Do ikim dhe 400.000 të tjerë. Kjo është situata. Kështu duhet, domethënë, do të. Po çfarë duhet bërë në këtë situatë? Kjo ka nevojë për një rizgjidhje politike. Pra shikoni tek politika së rrezikshme. Patjetër, shiko, aty është. Aty është rizgjidhja politike. Rizgjidhja politike. Nuk shiko, unë nuk kam nga ata ekonomistë të cilët trëmbe shumë nga protesta. Zotëria nuk do Parisin, marrim Athinën. Çdo muaj digjet Athinën nga i protestë. A ka ndonjëherë ka pasur ndonjë vit rënje të turistëve në Greqi? Po, ka pasur. Ka pasur. Turizmi në vitesh. Përveç të viteve të krizës në 2012-2013, të paktën në 4 vitet e fundit ka qenë gjithmonë në rritje. Po sepse u patë qetësitësh, jo 4 vitet, në 2 vitet e fundit ka pasur një rritje. Po themi që ata kanë eksperiencë në turizëm, ok. 2 vitet e fundit kanë bën nga një protestë çdo muaj, e djegin Athinën një herë në muaj. Çdo një herë në muaj djegin Athinën ata. Kan krizë politike, kanë krizë në përfaqësim, sepse kanë një përplasje politike shumë të madhe aty në Greqi. Pra qeveria është qeveri minorancë, ti e di. Qartë. Sot aty në Greqi ka një qeveri minorancë. Qeveria po qëndron kështu si nëpër të. Por përsëri nuk ndikojnë pasojat në ekonomi. Greqia ndikojnë, Greqia është shumë. Kaq që janë ato që ndikojnë në ekonomi. Pra kush e sjell situatën në këtë pikë? Reaksioni politik është një lloj me reaksion ekonomik. Reaksioni politik vjen i fundit. Pra pasi nuk vin investitor, pasi ikin njerëzit nga Shqipëria, pasi nuk ka investime të huaja, pasi nuk ka investime vendase, pasi bie kredia, pasi ulet konsumi, pas këtyre gjithave vjen reagimi politik pastaj. Po boll pra. Dhe ky është reagim politik. Boll. Nuk mund të vazhdohet më. Kliton, 2019-ën si e shikon?
Shiko, jemi shumë ndjeshëm. Më duket sikur nuk ke një panoramë kaq të zezë. Jemi të ndjeshëm te kjo pjesa e stabilitetit, ëh, jemi shumë ndjeshëm edhe për ta saktësuar edhe idenë që nisa të thosha në fillim, është që unë jam dakord që zgjidhja vjen politikisht. Unë do doja që në çdo alternativë politike, kushdo qoftë, të dëgjojmë një paket për turizmin. E më edhe për turizmin, po çfarë është alternativa jote ekonomike? Ekonomike. Unë nuk dua të zgjedh dikën që ka muskuj, edhe që është më i fortë, që djeg më shumë. Unë dua të zgjedh dikën që bën debat ekonomik. Argumentat tan kanë qenë aty tër vite, nuk ka pse të bëhet sherrri kohën para zgjedhjeve. Pse nuk janë kujtuar një vit para, dy vit para, tre vit para? Nuk kemi dëgjuar në njërë flasin për turizmin, nuk kam dëgjuar në një alternativ tjetër politike të flasin për turizmin, përveç qeverisë që bie radha të flasë për turizmin sepse drejton ministrin për kace. Pra unë s'di në një alternativ politike që të shqetsohet për sektorin kryesor. Unë këtë jam i gatshëm të dëgjoj. Në të rrath rrasin, në thonë, kush është alternativa jonë më e mirë për ekonomin, kush është alternativa jonë më e mirë për turizmin. Këtu ka debat edhe pa fund, net e dit, edhe shumë të zjarta. Qofse ti merë zjarin dhe i vë flakën, mos më duket një alternativ të këtë e bën çdo kush. Ka njerës janë profesionist të dhunshëm, do të nga të paguan. Por ne jemi në ekonomi, dhe përsëris prap. Ne jemi në ekonomi dhe ekonomia nuk mund të shkatërrohet sepse pa pritur zgjuam që si ka mund si ka vajta ti kusë marë mënë. Po dalë nëse këtu kemi që ne vjetë, po pse vjetë që ndryshimi ka pasë, se su ngritëm vjetë. Po par vjetë se su ngritëm. Pse su ka pas njëri me të ato argumenta që ne kemi ngritur pa fund edhe në media, kush janë problemet të turizmit? Pse se kap një parti politike të shiko, këto do t'i shkojmë dërë në fund. Kanë qenë komisione parlamentare, kanë qenë parlament, nuk kemi dëgjuar dikën të flasi. Për çfarë më duhet tash kjo dhunë? Pse ka vajtur kusë marë mënë? Jo. Qofse nuk i bie borjes ekonomisë, borjes së dhunës, nuk besoj se ka njëri të kënaqur. Është vetëm rotacion politik. Rotacion politik ka qenë edhe përpara dhe kemi kritikuar me dhunë apo pa dhunë. Pas kësaj ka argument çdo kush tjetër që ta djegi prapë. Pse këtë punë do bëjmë? Mezi e ngrem ekonominë aq sa mund ta ngrem dhe pastaj e djegim prapë. Kjo është vetëm për interesat personale të grupit njerëzish. Njerëzit që janë në punë duan qetësi. Zgjidhe atje ku e ke sheshin e demokracisë, nuk zgjidhe duke bërë, më duke marrë pushën, zgjidhe atje ku duhet zgjidhur. Çfarë ke bërë gjatë kësaj kohe? Ose më thua që unë kam ezauruar të gjithë alternativën ekonomike, kam dhënë gjithë këto paketa dhe kam bërë kaq sa kam mundur, dhe atëherë po, hajtë mendojmë se nëse këto janë konsumuar, nuk ka zgjidhje tjetër. Kush ndjesh je absent tër kohën për këto që ne flasim, edhe në fund fare pa pritur vjen ai thotë çfarë do rishë një vit pa punë sepse tash është koha e zgjedhjeve, nuk shkon. Shikoj, ka një moment zero e gjitha gjë. Pra një moment duhet nisi, pse s'nisi vjet, po do s'nisi par vjet, po pse s'nisi si vjet, po do nisi një vitin tjetër. Domethënë ka një moment zero kur nisi. Po kujton gjithmonë me këto zgjedhje politike, domethënë në momentin e vitit elektoral fillojmë e bëjmë këtë momentin zgjedhje. Jo, nuk është çështje të zgjedhje politike, sepse këtu janë zgjedhje elektorale, zgjedhje vendore, nuk janë zgjedhje politike. Këto janë zgjedhje vendore administrative kryesisht. Janë zgjedhje administrative kryesisht. Nuk janë zgjedhje politike. Problemi është se situata tashmë në këtë moment ka vajtur aty ku s'man më dhe tani është pikërisht rradha e zgjedhjes politike. Sepse deri tani ka pasur protesta qytetare. Ka pasur njerëz që kanë folur, kanë qoftë për studio, do të thotë, është zhvilluar gjithë kjo jeta politike underground, aty ku zhvillohet zakonisht jeta politike. Pra, zhvillohet në parlament, zhvillohet në komision. Në parlament ka pasur sa ligje, kemi kërkuar bëj ligje dhe si ka bërë ashtu, sikur kemi pasur mbështetje. Ka pasur zhvillim në parlament, ka pasur propozime, ka pasur amendime të propozuara, ka pasur gjitha gjërat në parlament. Ka pasur reaksion të shoqërisë civile, ka pasur protesta shoqërisë civile, ka pasur. Pra, të gjitha këto janë ezauruar tashmë. Nuk mund të themi që nuk janë ezauruar. Pasi u ezaurua kjo, tani ka ardhur koha për një zgjidhje politike. Zgjidhja politike vjen me dy forma, ose kompromisi, ose përballje. Ose vota. Ose vota e qytetarëve. Zgjidhja politike. Zgjidhja politike. Zgjidhja politike do të thotë që hajde të çohemi për të votuar. Kjo është zgjidhja. Zgjedhja kundrejt alternativës. Zgjedhja është vota. Kundrejt alternativës. Natyrisht, mirë do të jetë që s'ke dalë asnjë alternativë. Gjithë secili ja jep atë që di vet. Jo prapë, jo politikisht. Gjithë secili ja jep atë që di vet. Problemi është, a jemi dakord që duhet të rrithem edhe një sistem të ri? Sepse jemi keq me një, kemi ikur keq, shumë keq. Në atë pjesën e sistemit ke ekonominë brenda, unë s'kam dëgjuar alternativa ekonomike. Për ekonominë, shikoj, nuk dua të mbrojë si fort politike, mos e sjam as me të majtë, as me të djatë. Unë jam për një sistem të ri. Unë jam për një sistem, unë edhe këtë sistem që është sot, edhe nëse do bëshin zgjedhje sot do ishte gabim. Pse do ishte gabim? Sepse mund të zgjidhen prapë përsëri të zgjidhet kryetarit. Se çfarë do të vënë? Do vënë në lista emrat e tyre, më kupton? Kjo nuk është zgjidhje. Nuk shoh në një alternativë. Kjo nuk është zgjidhje. Problemi është mungesa alternativës. Problemi është sistemi. Pra duhet ngritur kundër sistemit. Po si vjen kjo? Duke prishur këtë që është aktualisht, se duhet prishur kjo. Është shumë e fortë ky sistem që është këtu. Ka shumë lekë.
Nëse frika më e madhe është nuk ka alternativa, sidomos alternativa ekonomike. Frika për rotacion politik është sot do vishti me dhunë, nesër do ta marrë kohë me dhunë se ka mundë atë për alternativën ekonomike. Gjithmonë kur bëj debati fort është bërë kur ka pas alternativa ekonomike që ka gjetur kundërshtarin pa përgatitur. Ajo është ajo që fiton tavolinë. Të sinqert, sa vlen alternativa teorike po ekonomike, sepse pa jo teorike, unë jam tër biznes, duke tër biznes. Nëse koncepte këtu duhet vazhdoj. Pse po flasë teorike? Sepse këtu ka pasur propozime të jashtëzakonshme për 30 vjet më radhë. Që nuk implementohen. Kur vjen puna për t'i bërë, për shkak të këtij sistemi nuk bëhet asgjëra. Pse se ç's bëhet kjo? Sepse unë s'kam nevojë më të dalë dikush tjetër të më premtoj përsëri ekonomikisht mua gjëra. Nuk kam nevojë për një njerëz që ditë lexoj mirë një hartim. Jo, unë kam nevojë për një sistem i cili më garanton mua që ato që thotë ai zotria, ti bëj vërtet ose të shkoj në burg. Sot nuk është ky sistem. Sot vija ime alternativën më të mirë ekonomike, ta bëj kujtu në Cambridge, në Oxford, ku do ai ta bëj? Alternativën e vet ekonomike. Unë nuk e besoj më. Sepse kam parë kaq shumë këto vite, saqë sa doj të flasja ai. Kjo nuk justifikon mos pasja në një alternativë ekonomike. Ore, nuk është justifikim. Unë nuk e kam parë, unë kam hallën sistemin, nuk kam hallën mbi demokracinë. Unë do ju falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi që ishit u mëngjes me mua në 7:05. Shpresoj që të kemi alternativa në zgjedhjet e ardhshme dhe shpresoj që të zgjidhet alternativa më e mirë dhe ti besojmë asaj që ka shkruhet, se ndonjëherë në Shqipëri kemi parë edhe forca politike që kanë fituar pa program, po mirë është të kemi programe edhe ato të implementohen. Ishte shumë kënaqësi. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.